Pijte me spanač. Pijte me spanač. Po. Edhe muhe, po, se di. Pijte me gjiz edhe speca gjelbërt me tomëll. Si jeni ajeni mirë? Mirë jena. Jemi prej emisionin 05, prej nga jeni? Prej komunës Vitis. Pse jeni sonë të në Ferizaj, mirë nga si ka? Kena krytë do punë edhe tash po hecim. A jetoni në Viti? Apo kiko tjetër? Jetë në jashtë. Jashtë. Cilin vend? Në Zvicër. Tash e so vite jeni në Zvicër? 5. 5 vite? Po. Pse keni vendos me dollë në Zvicër me lonë Kosovë? E boba jo në ka jetu në Zvicër. Boba jo në ka jetu? Po. Ma dhe jeni bashkë në gjitha dhe jo? Po. Ta është a planifikani me u këthu në Kosovë? Yes. Jo. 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 Veç. Unë po. Ti po? Po. Okej. Okay. Pse ti së planifikani me u këthu jo dhe pse ti planifikani me ne jetë ndërkohë? Unë shkollën punën i kam ketë atje. Edhe... Po ti ke posë edhe në Kosovë, po i ke lonë? Amo... Kur kum shku atje, është shumë dalim i madhë. Dalim i madhë? Shumë është dalim i madhë. Garant... Si e? Te pagesa ka qenë dalim i madhë. Jo, jo veshtë të pagesa. Kur kena shku na i nakon më të bugla, kena kry shkollën atje. Amo... Se di? Ja, ishe kryon si kërty. Zbesoj një herë. Jo. Për një 20 vjetë e arshme ju. 20 vjetë e arshme? Po. Pse po mendon që edhe 20 vjetë dur me shku për mund ndryshu disa gjëra në Kosovë? Jo, po... Unë menoj, për të ardhmen e familjes teme, unë e kisha jetu jashtë. Ja, për 20 vjetë, unë jam shumë e sinqertë, për 20 vjetë nuk ndrohet. Alo, ma gatë shkon. Alo, ma gatë. Sopë, si pas të je? Se dina, jina shumë të reja vëllë. Okej, okay, ti që do shte më këthu, ja për në kalëzëm, pëse ti për dhe më këthu? Se... më pëlqenë. Shka të pëlqenë? Po, krejt, jeta këto. Atje është sigurimi, këtu janë, je ma sigurt, amë këtu je me familje. Me familje. Po. Kur po vini në Kosovë, ka so po qëndrani? On e kësa here tri javë. Tri javë. Dy. Dy javë. Dy. Edhe një pytje për ushqime tradicionale, cilat ju pëlqej më shumë? Qka me thonë? Pite me spanaq. Pite me spanaq? Po. Edhe muhe, po, se di. Pite me gjiz edhe speca gjelbërt me tomëll. Speca gjelbërt me tomëll. A janë i këtu ushqime edhe në Zvicër? Po, normal. Nona ju në i ban krejt. Flia, pite, krelona. E ku morë një përgjigje që nuk është ndoshta shia e njajtë si në Zvicër si këtu? E njajtë është. E njajtë? Po, po dhe se... Ndesh gjiz, ndesh kosë, këti kena atje. E njajtë është. Qika, pa një... Dikon që na i banë. Pa e keni momin apo... Na pu, amo për ata njerë që kanë thonë që si janë njajta për shembul. Ata se kanë ashtë dikon që javë banë mirë. Do, anon a ju një banë krejtë. Qika, kek nësi që u takum ka lënë mirë, pa një direshtë.